do rrinë ke derët e ministrive të një, të gjitha do matrapazët e vegjël, që ato vi vërdal të i sektori, se nuk më hamëndja që kanë i si vërmarës, realisht, seriose, e drejtë, që ka prodhu, që ka punu në mënyrë ndershme, që të shkoj për të marrë me kanabis. Kush të marrë me kanabis? Ato që janë marrë me kanabis, që e di që fitohet, sa bënë shmimi, si përpunohet, ku janë tregjet. Mbrënda kësaj të thash këti do t'i hypin, këti të thash këti trenit vogut legalitetit, do hypin gjithë malë, që nga thënë e ilegal, që është mbrapa maleve. Atë, këtë do prodhoj kjo punë, edhe unë duke ditë që këto do t'a votoj, se këtu fatkeqësisht grupi i Partisë Socialiste nuk voton dhe i herë kundër, ose të pak të ndali një 10 burrat, thonë orën duke se kemi marrë një rrugë gabumë, ato do a votojnë. Edhe unë i bërë një propozim që është edhe elementar fare praktikë, që ofse dunë të bëjnë, dhe ka vendosë për të bëjnë, dhe me sa duke do të bëjnë, atje të pak të bëjnë një formë eksperimentale. Atje të bëjnë jo 200 hektarë dhe atë pa e sapat e që kanabis industrial. Bëjnë 30 hektarë një, kjo është një modul prodhimi, përbunimi, kontrolë. I dhe atë pasaj qovë se është suksesëm, ta shumë fishojnë në vitet që vinë. Po t'i lejnë ko 2 vjetë një herë, ta shofim, edhe policisë që të organizohet, ndoshtë a i lufton pjesërish dhe kanabisin ilegal, po këto duhet që nesërë, se këto kanë halë në zgjedhjeve që po vinë, edhe të thash, zgjedhjet fatkeqësi Shqipëri kanë fillu, fitohen me këto gjërë. Me kanabës, me paradzezë, me ndërat kota, lukë bosh, që do bëhet shu Shqipëria, do të bëhet e shu.